Përfundimisht, gjykata pranoi kërkesën e SPAK-ut dhe ndryshoi masën e sigurimit. Përfundimisht mbetën dy masa sigurimi, arrestin në shtëpi dhe ndalimi i daljes jashtë shtetit. Që në fakt janë nonsens sepse arresti në shtëpi zauron edhe ndalimin e daljes jashtë shtetit. Faktikisht ne kërkesën kemi depozituar dje në postë, por gjykata po, në rrugë postare pasi ikte afati dhe ne nuk kishim setin e provave. Gjykata nuk u shpreh fare me vendim për ta pranuar ose jo, ndërkohë që kërkesa është duke ardhur, shpalli vendimin, sigurisht në një panik për kërkesën, për përjashtimin e saj. Ky është vendimi sot. Ajo që është shqetësuese është fakti që ky vendim shoqërohet me ndalimin e komunikimit për një deputet të Kuvendit të Shqipërisë, që komunikimin e ka detyrë funksionale dhe lirinë e shprehjes është një liri kushtetuese për cilën SPAK do të kishte marrë autorizim nga kuvendi të veçantë që të kryente këtë veprim. Pritej, sepse kjo gjykat ka bërë edhe shkelje më të mëdha dhe në vazhën e tyre ishte edhe vendimi i sotëm. Do ta atë gjykata do të jap një shkurtim vendimi atë ekzekutimin e bën SPAK-u. Ndalimi i komunikimit do të thotë edhe nëpërmjet rrjeteve sociale? Ndalimi i komunikimit do të thotë edhe nëpërmjet rrjeteve sociale? Ai shikoj vendimi ishte kështu i thatë, domethënë ndalimin e komunikimit përveç personave të familjes. Keni folur me zotin Berisha, do e zbatoj të vendim të gjykatës? Kjo nuk është pyetje, do ta zbatoj apo jo, ai ndodhet në banesë, kështu që ne do të ndjekim rrugën e ankimit sipas ligjit brenda fatit ligjor. Po nëse Berisha thyen masën del nga banesa, si është procedura? Tashi, bëni një pyetje që është për të bërë, jo për të shuar kuriozitetin që po bëri këtë, çfarë do të ndodhë. Që t'jemi të përgatitur nëse ndodhin gjë të tjera zotë Gjykuari. Po. Si po. E specifikoi? E specifikoi në mbikëqyrjen policore, kaq. Pra, po jashtë banesës. Kaq ka dhënë, nuk e dim tashi mënyrën se si do të procedohet. Kjo është ekstra ligjore, sepse asnjëherë arresti i shtëpisë nuk shoqërohet me mbikëqyrje policore. Mirë. Sot do dorëzoni një apelim ju apo do? Po ne do të marrim kopjen e vendimit. Të marrim kopjen e vendimit, shikojmë se çfarë ka. Ajo nuk rrëzoi kërkesën tonë. E kupton, për të administruar bile ndodhi çudi e madhe që kopja e kërkesës për jashtimin që ja dham atë që kishim depozituar në post, filloi dhe shikonte dhe filloi dhe shprehej në lidhje me atë kërkesë kjo gjykatë. A do shkojnë në parlament zotë Berisha, si do justifikoj mungesën në kuqes është në masën arrestit të shtëpisë? Urdhoni? Në parlament si do shkojë zotë Berisha? Si do ketë komunikim? Po mirë, drejtoj një ide aty. Familja Berisha. Hajde, mirë pa, gëzuar. Hajde, gëzuar, fala Berisha.